Edion Krisafi, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare na bashkohet sot në ditar. Mirë se vjen kënaqësi që jemi ne. Faleminderit. E para, Vladimir Putin i heshtur pas sulmit. Tani ngjall edhe kjo heshtje interes, më dyshje së pari? Nëse do të komentonte direkt, kam shtypën në një farë mënyrë do të pranonte përfshirjen atë që ka ndodhur. Por mënyra se si nuk mendoj se mund të kishte në një në një koment i jashtëzakonshëm nga ana e Kremlinit, sepse gjithë kjo është një lloj procesi që ka nisur që para asaj që ka Prigozhini bëri para dy muajsh, është një proces për ta shpërbërë gjithë Wagnerin. Dhe unë mendoj që në një farë mënyrë dje Rusia ose Putin i ka vendosur vulën e fundit për shpërbërjes së Wagnerit në atë kuptim, dhe në një farë mënyrë unë mendoj që Putin e ka thënë fjalën e tij që në fillim kur tha që Wagneri do të bëhet pjesë e Ministrisë së Mbrojtjes në vazhdim, pra nuk ka më asnjë opsion tjetër. Në fakt mënyrë ai ka vendosur vulën në atë kohë. Kjo që nuk pres të ketë në një ndoshta ditë në vazhdim mund të ketë një ngushëllim nga ana e Putinit, por nëse do të fliste direkt, në fakt mënyrë do të tregonte një lloj implikimi. Megjithatë dyshime ka për vdekjen apo jo të Prigozhinit, edhe pse Moska e zyrtarizoi vdekjen e tij. Pse e them këtë, dakord? Putin do të akmerej për atë se çfarë ndodhi në qeshor, pra me marshimin e Wagneri drejt Moskës. Megjithatë, edhe Prigozhinit në këtë moment i intereson të hiqet i vdekur? Unë nuk mendoj që intereson të hiqet i vdekur. Ai është në, si thua, në famënyrë ishte në rregull pas 2 muajsh, që kaluaj 2 muaj, unë mendoj që në famënyrë kishte menduar se ishte falur për atë që bëri. Kishte nisur një lloj pak ditë më parë ishte një video tinga nga Afrika ku fliste për një po ku fliste për një rifillim. Ditë më parë. Po ku fliste për një rifillim. Shfaqet në Afrikë dhe pastaj fliste për një rifillim të aktiviteteve që kanë dhe qendra për momentin e Wagnerit është pikërisht Afrika, duke qenë se kanë ikur nga. Por thonë edhe ta bëjmë Rusin më të madhe. Nga Ukraina sigurisht duke bërë Rusin më të madhe në Afrikë. Në fakt nëse pse ndikimi që ka shtuar Wagneri në Rusisë në Afrikë është i jashtëzakonshëm. Është i pamendueshëm deri para disa vitesh. Por mënyra se si ndodhi, nëse pranojmë që ka ndodhur dhe që personi që ishte në avion është Prigozhini dhe që ka vdekur vërtet, mënyra se si ndodhi është shumë demonstrative. Dhe në farë mënyrë tre pikërisht ky lloj demonstrativiteti, si thua, është asaj që ndodhi, tregon që urdhri duhet të ketë ardhur vetëm nga një person që në këtë rast është Putini. Dhe nuk ndodhi nga dhe mënyra se si ndodhi, mënyra se si ra avioni tregon që ose ka pasur një godinë nga jashtë ose është hedhur një ka pasur një bombë brenda në avion. Dhe e dyta që jo vetëm Prigozhini ishte brenda në avion, por dhe personi i dytë i Wagnerit, Dmitri Utkin, gjithashtu ishte edhe ai në avion dhe në farë mënyrë ata kanë hequr kokën e Wagnerit me një të goditur. Çfarë mesazhi për Colli Putin, duke e bërë në mënyrë kaq demonstrative sa ju përmendni. Për Ukrainën, mesajë, për pjesën tjetër të botës. Për Ukrainën nuk besoj, po mesazhi mbi të gjithë për ata që ka brenda vetes, brenda Rusisë. Pra, nëse bën atë që bëri Prigozhini para 2 muajsh, ky është fundi. Dhe Prigozhini në këtë rast dhe ata që mund ta përpiqen ta bëjnë të ardhmen, duhet të kuptojnë një gjë që nëse nisesh të bësh një grushteti kur ngritet rebelin çfarë do të qoftë, duhet të shkosh deri në fund. Sepse në raste të tilla, nëse nuk shkon deri në fund, e paguan në këtë mënyrë siç e pagoi Prigozhini. Dhe në fakt mënyrë pritej. Në atë kohë para 2 muajsh unë kam thënë që vërtetësia e asaj që ka ndodhur ose për të kuptuar vërtet çfarë ndodhi, do kuptohet se çfarë do ndodhi me Prigozhinin të ardhmen. Nëse ai do të vazhdojë të jetë gjallë dhe vazhdojë aktivitetet e vet, do thotë që gjithë ajo që ka ndodhur ishte mund të ishte një lloj skenari. Nëse ai vdes në këtë mënyrë siç supozohet ke vdekur dje, do thotë që ajo që ishte para 2 muajsh ishte vërtet një rebelim ose një kryengritje e vogël nga ana e Wagnerit. Po ajo që mua më bëri përshtypje pse ozi ishte mënyra demonstrative e vrasjes së Prigozhinit, se supozohet se është vrarë në këtë rast, sepse nuk ka qenë në raste të tilla. Dhe ka pasur shumë tjerë kundështar të Vladimir Putinit në 23 vitet e fundit, të cilët kanë rënë nga dritarja, janë helmuar, janë vrarë në një cep rrugë të tjerë, por nuk është vrarë njëri në këtë mënyrë kaq demonstrative me video, si thua, për të qita shojnë gjithë dhe në një mënyrë të tjerë. Pra, që se do të duaj për të patur të vdekur Yevgeni Prigozhin, në mendoj që kishte shumë mënyra të tjera, shumë të fshejta, shumë më të ndryshme për ta bërë. Por nëse kthehemi pak pas në kohë, çfarë ndodhi mes Prigozhin dhe Putin? Pra nëse kthehemi pak para qershorit, çfarë theu këtë besim dhe marrëdhënie kaq të ngushtë mes tyre? Duhet të kuptojmë një gjë që Wagneri është një kresë e Ministrisë së Mbrojtjes Ruse. Nuk është një kresë
Yevgeni Prigozhin. Yevgeni Prigozhin është një person që u zgjodh nga ministria dhe nga strukturat ruse për të vendosur krye të kësaj. Sepse u zgjodhi nuk e dim. Është një taktikë, është një lloj mënyre funksionimi që është e zakonshme në Rusinë e Putinit vitet 20 vite të fundit. Dhe u mendoj që për shkak të fitoreve që ka arriti Wagneri në Ukrainë, bëri disa betejë shumë të ashpra në Bakhmut dhe Sivir Donetsk, dhe për shkak të arritjes së fuqisë së tyre në Afrikë, mendoj që ndoshta në një moment Yevgeni Prigozhin filloi të mendonte se ishte i fuqishëm. Ishte vërtet i fuqishëm, ajsa mund të rrezikonte edhe pushtetin. Dhe ajo që ai kuptoi para qeshorit ishte që Ministria e Mbrojtjes ashtu siç e kishte krijuar, po mundoi ta shpërbënte. Po. Dhe edhe para qeshorit ata filluan të afronin kontrata për gjithë luftëtarët e Wagnerit, kur duhet thënë që shumica prej tyre e pranuan kontratën. Ujoshen. Dhe u bën luftëtar të normal, ushtar normal të ushtrisë ruse. Një pjesë nuk e pranoi dhe bënë që bën para 2 muajsh. Dhe në një farë mënyrë Prigozhin mendoi që filloi të shifte këtë që kishte ndërtuar. Filloi ta shifte duke u dhe ndoshta mendoi që fuqia që kishte krijuar ishte shumë e madhe, ishte aq e madhe sa mund të rrezikonte edhe Putin. Në këtë rast e kuptuam që fuqia është edhe shumë e madhe, pra thënë mbi gjitha në rastin kur Wagner është një krim i Ministrisë së Mbrojtjes. Pra në një farë mënyrë Putin i doli nga kontrolli ai djalli të themin në thonjza që kishte krijuar vet. Me atë që ndodhi dje, nëse marrim së supozuar që Yevgeni Prigozhin ka qenë në avion dhe ka vdekur dhe mënyra se si ra avioni nuk të jep përshtypjen e një nuk jep përshtypjen e një defekti teknik, pra të jep përshtypjen e diçka që ka ndodhur. Pra në farë mënyrë tregoi gjithë edhe një herë vendosin në vend Putin autoritetin ose një lloj deri le të themi deri dikut që mund të ishte cënuar sado pak në me atë që ndodhi në qeshor. Pra është një mësim për gjithë tjerët. Kjo është mënyra si sa si përfundon. Pati një lloj tradhtie Prigozhini, pra ne morëm të mirëqen faktin se nga ajo që ndodhi në qeshore deri më tani Prigozhin ishte në ombrellën e ta quajmë apo në protektoriatin e Lukashenkos në Bielorusi. Papritur më atë video shfaqet në Afrikë, të paktën ashtu thot ai që jam në Afrikë në momentet kur ishte ende gjallë, ne nuk e dim ndoshta edhe autenticitetin e videos nëse është realizuar 48 orët e fundit apo jo. Megjithatë pati një lloj tradhtie, mund të ketë qenë edhe një lloj dorëzimi që Lukashenko i bëri Putinit duke informuar ndoshta për lëvizjet e Prigozhin. Shko, duhet të them që Lukashenko është figurë politike shumë e dobët. Thënë ai nëse është në pushtet sot, është prej Putinit. Është prej Putinit. Pra nuk ka atë lloj fuqie që të ndikojë aq shumë Putinin. Dhe ajo që ndodhi me në qeshor që shërbeu si ndërmjetës, shërbeu si ndërmjetës sepse janë njerëz si një me njëri tjetrin, ose ka një pushtet caktuar ose ka aq pushtet si thua, ka aq njohje sa për të arritur në atë pikë. Pra ai është figurë politike e dobët. Nuk ka këtë lloj pushteti sa të ndikojë ose të shesë Prigozhinin tek Putini. Të jenë sigurt që Putini dhe gjithë Rusia nuk ka nevojë të shesë dikujt Prigozhinin. Ata mund ta kenë kanë vetë mundësi të plota për ta ju qafën në këtë mënyrë. Por ajo që mund të ketë kuptuar Prigozhin këto 2 muaj është në famë një është falur, sepse Wagneri ka bërë një punë të jashtëzakonshme për Rusinë në Afrikë. Sepse në mënyrë të thortë, Rusia vetë nuk ka shpenzuar në një gjithë madhe, nuk ka futur as ushtar, por ka arritur të ketë një ndikim shumë të madh, sidomos në gjithë zonën poshtë Sahelit, që quhet poshtë shkretërisë së Saharas. Pra, nëse merr hartën e Afrikës nga perëndimi deri në lindje, sot shef gjithë shtetet në radhë janë në mënyrë ose në tjetër ndikimin e Wagnerit, që është një ndikim shumë i madh ushtarak i Rusisë, po i bën me një kosto të ulët. Në këtë mënyrë vetë shteti nuk ka ndryshuar në një gjë. Pra në këtë mënyrë ishte shumë i rëndësishëm Wagneri dhe Prigozhini për Rusinë. Kjo që ndodhi u mendoj që është mënyra si ka ndodhur është tregon pikërisht një lloj hakmarrje, domethënë është një mesazh për të gjithë tjerët. Fakti që thashë ndodhi kaq një demonstrative është një mesazh shumë i qartë, që nëse ndodhi ajo që ndodhi para 2 muajsh, fundi është pikërisht ky. Ka pasur funde të ngjashme edhe për të tjerë para ti, po thashë kanë nga detaja ose janë helmuar, pra ka qenë në mënyrë shumë e fshehtë. Mënyra si e bëri në këtë rast supozohet të marrim të ka dashur të jap një mesazh të qartë. Një mesazh që thon kjo është maksimumi që mund të bëhet në brenda Rusisë. Në një farë mënyrë do kuptojmë që Rusia pas fillimit të luftës, nëse para saj ka qenë shtet autoritar, sot është një shtet diktatorial. Thënë, mundësia për të folur kundër luftës, për të folur kundër pushtetit, nëse deri diku para luftës edhe mund toleronin në një shkallë të caktuar, sot nuk tolerojmë as në shkallën e parë. Pra është një proces, le të themi që autoritarizmi ka luar në një lloj diktature dhe gabimi Prigozhin në këtë rast tash mendoj që mund të dilte përtej pushtetit, përtej strukturave. Ajo që ka ndërtuar Putin në 23 vite të fundit është askush nuk mund dal për te strukturave. Struktura janë është ndërtuar sistemi në mënyrë të tillë që vetë sistemi si thua është në mënyrë rigjeneron vetveten. Në çështë do të heqë persona si Prigozhin i heq vetë sistemin, po dikush që të vi nga brenda sistemit, të shkatoj sistemin, kjo është e pamundur të ndodhë. Dakor. Bota si e kuptoi atë se çfarë ndodhi? Reagimet ndërkombëtare, çfarë kuptove nga Biden dhe të tjerët? Të gjithë janë të bindur që urdhrin
Për këtë ekzekutime ka dhënë Putin. Sepse mënyra se në këtë ato mendoj që kanë të drejtë, sigurisht sepse duke njohur Rusinë dhe mënyrën se si funksionon Rusia 23 vite të fundit, ngjarjet e tilla nuk ndodhin pa urdhrin e Putinit. Ishte ngjarje shumë e madhe, plus që Wagner ishte organizatë shumë e madhe. Dhe nuk është një organizatë e vogël, është një organizatë që në moment caktuar në Ukrainë kishte 30.000 luftar. 30.000 luftar për të përkrahasim, Bullgaria për shkakun ka një ushtrim 30.000 vetësh. Vetëm Wagneri kishte 30.000 luftar në Ukrainë, përveç mirë atyve që kanë Afrikë. Pra është një organizatë e konsiderueshme dhe nuk është një organizatë në cilën që dikush merr një vendim personal, do të them dikush i zakonshëm të vrasë kreun e Wagnerit. Nuk ndodh kjo gjë. Pra kreu i Wagnerit vritet urdhrin që vjen nga vetëm nga kreu i Kremlinit, vjen nga Putini dhe këtë kuptim perëndimi mendoj që ka të drejtë. Dakor. Ngjarja e tillë nuk ndodh pa një okay të dhënë nga Putini. Dakor. Ikën Prigozhin, ikën Utkin, dy nga krerët dhe themeluesit të saj. Çfarë ndodh tani me Wagnerin? Bëhu gati po vim, ka qenë kërcënimi i parë për Moskën. Kjo sigurisht është gjë e zakonshme mënyra si mund të reagoni. Nuk mendoj që ata kanë fuqinë të reagojnë. Do thonë nëse kishin fuqi mund ta bënin para 2 muajsh, kur në një mënyrë bën një lloj demonstrimi të fuqisë së tyre, sot nuk e kanë më fuqinë. Sot shumica e Wagnerit është në Ministrinë e Mbrojtjes, në Ukrainë nuk kanë më askënd, kanë vetëm në Afrikë. Do jetë shumë interesante për të parë si do vazhdojnë aktivitetet e tyre në Afrikë. Unë nuk mendoj që do ketë ndonjë mbyllje ose ndonjë ndryshim, sepse thashë shumë i rëndësishëm Wagneri për Rusinë në Afrikë. Do ashtu siç u zgjodh Prigozhini para 10 vjetësh, ka qenë fillimi i pas Krimes, ka filluar Wagneri, ashtu mund zgjidhet dikush tjetër. Por një pasues të nuk dim paktën publikisht, një njerëz të tij të besuar. Në momentin nuk ka, po me sigurisht i pasuesit duhet kuptojë, duhet marrë mësimet e Prigozhinit, që gjithmonë ka një kufi. Në pavarësisht se mund duket shumë i fuqishëm në moment, me një ushtri të vogël në Ukrainë, gjithmonë ka një kufi. Vdekja nuk është fundi, por fillimi një diçka e tjetër, publikuar nga grupi Wagner, një shprehje e thënë nga Prigozhin dhe Utkin vite më parë, por që u rikthye sot. Janë shprehje zakonshme, nuk mendoj se duhet lexuar shumë tek në shprehje të tilla, sigurisht i Wagner i thash nuk ka një fuqi kaq të madhe për te asaj që ka mund të bëjë vetë shteti. Do thonë është krim i shtetit. Dhe ndoshta këtë gjë Prigozhini vetë arriti një moment të mos e besonte më. Dhe sidomos mediat perëndimore i kanë dhënë një fuqi më të madhe Wagnerit se ç'kishte në të vërtetë, në kuptimin që kanë dhënë si një organizatë pavarur që vepron në tërësi, po është një organizatë e krijuar nga shteti dhe shteti mund ta shpërbëj. Në këtë moment nuk mendoj që vrasja e dy krerëve mund të çojë në shpërbërje, sepse thashë Wagneri ka një rëndësi shumë madhe për ta në Afrikë. Nuk e kanë luksin për ta shpërbërë, por mund të kemi një pasues në këtë radhë që mund të vijë. Që mund ta mbajë në kontroll Kremlini apo jo? Sigurisht, dhe pasuesi thashë duhet kuptojë mësimin e Prigozhinit. Kush do të jesh kontrolli përfundon në këtë mënyrë. Por pasuesi thashë me siguri do të vijë jo nga radhë e Wagnerit, do të vijë si rast e Prigozhinit, do të vijë nga radhë e shtetit. Nga brenda sistemit. Dakor. Zotë Kristafi, faleminderit për kohën, ishte kënaqësi si gjithmonë. Kënaqësi gjithashtu.